Pjesa më e madhe e shoqërisë shqiptare ruan perceptim pozitiv mbi regjimin komunist. Ky ishte rezultati i anketimit të kryer nga OSB vitin e kaluar, ndërsa ky rezultat duket se bën më së të nevojshëm një ballafaqim të kaluarën. Pikërisht me kujtesën si misioni Instituti për Demokraci, Media dhe Kulturë në bashkëpunim me Fondacionin Konrad Adenauer nisi të njëjtën në edicionin e dytë të ditëve të kujtesës. Edicioni nisi me prezantimin e ekspozitës Propaganda në diktaturë në pavionin e persekutimit komunist në Muzeun Historik Kombëtar. Ekspertja Hildgund Nurbert, ish komisionere hapjeve të dosjeve të Stasit në Gjermani, tha se një ndër të këqijat e sistemit komunist vjen të jetë falsifikimi i historisë. Komunistët e kanë falsifikuar historinë, sundimi mbi historinë mbarti në vetvete dhe sundimin mbi të tashmen, dhe ata e dinin mirë këtë gjë. Prandaj kujtesa është i ashtuquajtëri anti-helmi traumatizimit që shërbimet sekrete kishin ndërfutur në ndërgjegjen e shoqërisë. Me detaj interesante ishte edhe fjala e intelektualit disident profesor doktor Samir Epishti, i cili jeton në Shtetet e Bashkuara. Historiani i cili u përndosh gjatë periudhës së komunizmit përmes një letre të gjatë të cilën e lexoi mbesa e tij, Ardita Epishti, theksoi domosdoshmërinë për të luftuar harresën. Problem që e ka nda popullin ton, akoma të plagosën ram nga vuajtje të papërshkrueshme, të psume gjatë viteve të terrorit komunist. Jam dakord me thanjen e të njerit arqipeshk, im zot Rok Mirdita, se edhe për Shqiprinë e shqiptarët nuk do të ketë një themel të shëndosh për parimi kombëtar, për sa kohë që nuk do të ketë një proces purifikimi guximshëm të vetdijet historike. Drejtori ekzekutiv i Institutit për Demokraci, Media e Kulturë, Jonila Godole dhe drejtori i Kasit, Walter Gloss, mbajtën fjalën hapse në cilësinë organizatorëve. Godole cilësoi procesin e përballjes më të shkuarën si një maraton që nuk mbaron kurrë. Ne si DMC, në fakt, këtë vit kemi përfshirë në këtë proces të intervistimit edhe të rinjt me një projekt që quhet Unë dëshmoj. Sepse pa motivuar të rinjt, nuk e kemi të garantuar vazhdimsinë e debatit publik mbi të shkuarën tonë historike, e cila edhe sikur të vijë dita që të zbardhet plotësisht, nuk përfundon, por hap vetëm shtigje të reja të interpretimit mbi atë që ka ndodhur. Të pranishëm ishin ambasadori OSB-s dhe ambasadori i Gjermanisë në vendin tonë, ndërsa ekspozita do të jetë e hapur gjatë gjithë javës e do të shoqërojë kështu gjithë aktivitetin e ditëve të kujtesës.